Qytetarët e Tiranës ndryshe nga ata që kanë preferuar të zgjedhin detin apo malin për të kaluar një fundjavë të bukur dhe argëtuese. Kanë zgjedhur pishinat e kryeqytetit për të kaluar disa orë relaksi. Temperaturat e larta që po shoqërojnë ditët e para të korrikut kanë bërë që edhe numri pushuesve në pishinat e Tiranës të rritet në vjeshëm. Vetë qytetarët shprehen për Rani Report se pishina është zgjedhur për të kaluar një ditë të bukur, duke u bazuar edhe tek çmimet, pasi sipas tyre janë të përballueshme. Keni zgjedhur pikërisht pishinat, jo malin për freski, detin për jodë? Po, detin jo, se është dita diele dhe ka shumë njerëz, është shumë pis. Edhe malin, domethënë, ka kohë malin. Pas jo 2 muajsh, ndoshta prezantojnë dhe malin. Lidhur me çmimet ose shërbimet, sa jeni të kënaqur? Po mirë, normale, jo shumë shtret. Besoj se është mirë, sa shkeq. Probleme me lëkurën, pasi shumë pishina nuk është se kanë pastërtinë e duhur. Jo, probleme s'ke pasur duke parasysh to kremrat në farmacia, jemi munduar t'i mbrojmë lëkurën, në një farë mënyrë, se 100% nuk mbrojmë do, po besoj se deri tani mirë, s'kemi probleme. Mirë, mund të them që është ambient i këndshëm, i mirë, tani si plazhi normalisht nuk është, plazhi nuk është zëvendësuar, por mendoj se kushtet janë të mira, të pranueshme. Kushton shumë koha. Mund të them që është faktori kryesor që kemi zgjedhur pishinën, për faktin se plazhet janë më larg, normalisht. Kjo është e vetmja arsye që kemi zgjedhur pishinat. Mund të them të përballueshme.